Ju përshëndesin, në presim për momentin Reze Dielli, pasi kemi një lajmë të fundi, do të shkojmë në fshatin Burzul, ati banorët janë ngritur për shkak të kundërshtimi që i bëjnë edhe projektit për ndërtimin e autostradës Tuman-Fier. Kemi në komunikim të drejt për drejt kolegun Arsen Rusta, i cili do të na shpjegoj atë se çfarë janë duke bërë banorët, dhe çfarë kundërshtojnë ata dhe çfarë kërkojnë mbi gjitha. Përshëndes Arsen, ne jemi bashkë drejt për së drejti, ka nisur proteste e banorëve të fshatit Burzul, çfarë kërkojnë ata? Përshëndetje Migena, jemi transmitim drejt për drejt nga aksi Laknas Burzulla, ty ku afro 100 banor të këtij fshati dhe komuniteti protestojnë fakt janë protestën e katërt të tyre pasi kërkojnë nga institucionet shtetërore që kontratën e dëmshpërblimit apo dhënies tokës për shkak të rrugës për pjesën autostradës e pakompletuar Morin Milot Durrës ta kenë me institucione shtetërore dhe jo me kompanin private. Ndërsa protestojnë për herën e katërt, sot ata kanë edhe një vendim e diskutim mes tyre. Pikërisht këtë kryqëzim këtu, i cila është një pjesë e aksit nacional të Qafkashar-Rinas apo Tiran-Rinas, do ta bllokojnë apo jo. Është një protestë e qetë, ka edhe pranit policisë, ndërsa ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me këta banor për të kuptuar se cilat janë kërkesat e tyre dhe nëse kam patur apo jo deri në këto momente një kontakt me institucione shtetërore, do ta nisim komunikimin me, nëse mund të themi, përfaqësuesin apo kryeplakun e njësisë administrative Burzull. Përshëndetje, si quheni? Muharrem Koni. Nga kamera. Muharrem Koni. Zoti Koni, e keni thridur ju fshatin apo jeni bashkuar mes jush për këtë protest? Fat mirësisht, një fjalë, mua më ka thirr fshati. Duke qenë se jam kryeplaku fshatit, më kanë thirrë që ditën e parë të cilët kanë pa që firma e cila ka fitu tendrin me vendim qeferie, ka, është shfaq prezent në tokat e tyre të cilët i kanë me certifikata dhe me MTP, duke vun piketat për zhvillimin e rrugës. Ka nisur puna? Puna ka nisur vetëm një person të cilët e kanë gjetë, që është ismun me dializ, kanë shkua ka komplementu firma, dhe mund i ka dhonë cila firmë dhe çfarë punime është po bëjnë këtu. Firma e cila e ka fituar tani është Gener Dyshin, nën kontraktor, është një firmë tjetër që nuk i dihet emri se nuk ka të publikuar asgjë. Ka një tabelë në fshat në fillim filan datë nisin punimet, filan datë mbarojnë kjo firmë, ky institucion. Absolutisht, nuk ka asnjë lloj tabele, nuk ka asnjë lloj njoftimi, nuk ka asnjë përfaqësues, qoftë pushtetet vendore, qoftë pushtetet qendrore, që të shku të një banes ose të një familjar ti prezentoj projekt në rrugës si do zhvillohet se detyrimet që kanë palët me nacionalitet nuk kemi asnjë. Dalim pak konkretisht. Juve çfarë u preket? Shtëpia, toka bujësore, trualli? Aktualisht më preket 3000 metra tokë. 3000 metra tokë bujësore apo tru? Bujësore. Me çfarë çmimi kërkojnë t'ja u dëm shpërblejnë? Dëm shpërblimi me fjalë për 1 metër katror është 4480 lekë vjetrasa, 1 kg vaju misri. Pra, 448 lek për metër katror. Po, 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 po. Sa është mimi reali tregut? Mimi reali tregut, këtu që unë i kam, me akte në realizime, në 2010 është 85 euro e ka shitë privati, mi fjallë? E ka shitur 85 euro, kërkojnë po. Të oblenë në afro 5 euro. Tani, jeni kundra çmimit, kundra projektit, apo kundra marrëdhënies me firmën private dhe doni me institucion shtetërore? Jo, ne jemi vetëm kundra vlerës së tokës, çmimit të tokës, sepse projekti është i një projekt madhor, pa mbështetje fshatin e shkatëror totalisht, a? Si fshat e shkatëror totalisht, po projekti është projekt madhor. Se thash nga tre projekte që kanë qenë për zhvillimin e kësaj segmenti rrugor, mi fjalë Tuman Qafkashari, që kjo përfundon në Rrugoshin, është gjetur projekti më i keq nga tre alternative që ka pasur. Një projekt do të ishte këtu. Pra paralel ku jemi me paralel me aksin e Rinës. Një projekt tjetër do të ishte rreth 200 metra mani. Këto kanë morë projekte dhe kanë zgjedhë dhe kanë hudhë midis fshatit ku preken së doktorisht 20 banesa me këte projekt, preken 30 hektar tokë, plus në këte segment rrugë, ku do zhvillohet këtë projekt, jenë lijet e interkonekcionet të cilët nuk kanë asnjë lloj njoftimi se si do zhvendosen, sa ato do zhvendosen. Leoni, pyetja fundit vazhdoj me tjerë banor. Një kontakt nga Ministria e Infrastrukturës, autoriteti shqiptar rrugor apo njësia bashkiake vor? Absolutisht asnjë lloj njoftimi dhe do të kërkoj një gjë publike, po e themi, sot, një firme të cilë thash ka hy këky, individ të cilë të ka gjetë, thash, me si të dopta nga ana shëndetësore, i ka dhonë një vlerë leku,
dhe ka hy, duke zhvillu punimet, ka hull linët e nxënë të ullë gjithë në tokë dhe telet janë për mbi banesa, aktualisht të rritë. Pra jeni edhe pa korrent, pa energjik. Pa korrent, dhe para. E dyta, i kërkoj kryeministrit dhe ministrit lirës, urgjentisht sa më shpet, sa më shkoj në degradim të kësaj proteste pajsore, po temi të vinë të ullën me banorët për të na dhonë zgjidhjen e duhur kundrejt kësaj vlere të cilët e kanë bërë qesharake. Nuk kërkojmë, thash, asnjë gjë tjetër më shumë, por i kërkojmë rritjen e vlerës së çmimeve të tokës sipas vlerës, sepse në aksin ku do zhvillohet rruga, po i themi, këtu është shteti ka kthyer nga toka e ka kthyer në tokë truoll për firmën. Atëherë po mu dhe individëve banorë që prekëm, pse nuk e vlerësojmë aktin me çmimin e trullit. Ju faleminderit zoti Kon. Dhe tjetra, problemi më dhe është, nuk ka pra detajim projekti, sepse në nuk e dim, a ka rrugë dyqore, a ka rrugë të banorë, banor që u pre këtë toka i ndatë në dy pjesë, ku të kalojnë? Pra zhvillimi i rrugës, nuk e dim, pra ajti gjysme e tokës i një ngellë në i kasë, gjysme të ku të shkojnë? Dhe tjetër po dhejme, për shkallëzime për të stavarin vesh, media, shtetit gjithë, kjo është protesta e funit, po themi që bën do tjetër për shkallëzime, protesta me fjalë, duke bojkotu shkollën zonë që të me ato ku shien, pra, dhe duke bloku rrugën e rinësit. Ndash të vjeri mirë, ndash të vjeri keqë. Dhe sot, kemi një mujë kohë që i kemi dhonë kohë shtetet për të ullë, për negociu me ne. Dhe këto tre dita s'kur s'ka reaguar? Absolutisht asë një. Ju falim dhe dhe ju vë shumë për prezencën. Ishte ky një komunikimi drejt për drejt Migena me kryeplakun e fshatit Bërzulli, cili, si që shpjegoj, asë njëri për tyre nuk është kundra një projektit të tili, cili do të kompleton të autostradën rruga e kombit, për është kundër çmimit që është vlerësuar nga kompania private Gener 2 dhe ata kërkojnë së paku të ketë një rinegocim çmimit dhe në këto 3 ditë dikush duhet të kishte reaguar. Gjithsesi është një proteste paralajmëruar për të bllokuar aksin nacional Qafkasha Rinas apo kryeqytet Rinas drejt aeroportit. Kjo nuk ka ndodhur, janë këtu në protest, ndërsa do të ndal tek një tjetër familje për të kuptuar se cila është sipërfaqja e tokës që u preket dhe si do ta vazhdojmë protestën. Zonë, përshëndetje. Si jeni? Sa si përfaqe toke ju preket ju? 3-2-lym. 3-2-lym? Po. I keni në pjesën e përparme apo në pjesën e pasme? Ne hem përparme, hem përmrapa. Pjesët tjere nuk ka lidhje fare. Ju kanë treguar një projekt, një afat punimesh, një kompani që po e punë? Asë gjës në ka treguar. Po shpia ju preket? Edhe shpia në preket, se është kjo i qoni i lartë. Pra, korendit. Po, e korendit, s'po stohet shpia. Edhe shpia preket, të gjitha. Për kundra zi, as rrugë dysor, as i gjonë, se si du t'kallim ne. Këto okat, vërëzot e di. Si kur e diram të shkujtë, se neve në ka arpa droma, gje ato, thot, dirë rrugën, vinë për dit ata, genër dyshit. Thot, në lironi, rrugën, thot. Si di du këtë i diram të me ardë, kush me thonë, me prunë atë natën, gjithë natën, për të shemë shpinë tonë, që e kina 400 vjetë, me gjak do të mbri. Prunë tonë nuk të talë që. Jeni autoktone këtu? Unë? Jeni autoktone? Po, po. Qa viti banoni në Bërzullë? Në Bërzullë, ku jem së tërgjyshe, gjyshe, kërët të i kam pasë. U jem gjithë të vjetë. Në sot ju kërkojnë të largohen? Po. Kundër shtoni projektin apo çmimin e kompensimit? Në projektin jo. Dumë rrugë dytësore, dumë qmimin e tokës. Ato telat me ditë qeveria ta shofin mirë ata. Sa e duan qmimin e tokës, Arsen, qëfar thonë? Nuk projektoj e te. Ishim pak më parë me zotin Koni, tha 428 lek të reja qmimi për një metër dëmë shpërblim. Ju jeni bashkëshortja, zotin Koni, qëfar qmimi do t'ishit ju të knaqër? Qmimin e tregu. Një qmim? Me qmim, 80.000 euro në qoftë, asa të nuk lahëm për atë... 80.000 euro dënimi? Po, asa të nuk lahëm, sa jo jetë dhe përheshme. Unë e përheshme e gjithërënjë brezat. Brez mas brezi, ku dërënjë, ku dërënjë, mitë. Ju fërëm dhe rizënë e koni, minimalisht 8 euro për metrë katrorë, ose 80.000 euro dënimi, do t'ishte një preqmimeve që këta banorë janë të gatshëm të negociojnë me institucionet. Së pare ta kërkojnë institucionet shtetërore, po edhe në jo, edhe me kompaninë private Gener 2, për t'i dhënë rrugën. Pasi si pas tyre, kjo rrugë do t'jetë me koncesion, për nga nga tjetër do t'jetë edhe me pagesë për 35 vite dhe do t'përdoret për biznes. E kur toka e tyre logaritë me 428 lek, kjo është ajo që ka kundërshtojnë. Sa si përfaqe tokë ju preket? Mun preket 3-2-lym e 200 metra tokë. Ju si quheni? Unë quhem Gjelal Zeneli. Zeneli, çmimi 428 lek. Shajrak
Te e për që sharak ashtur me mërë vesht kush këtë loj qmimi. Qëfar qmimi dhe t'ishtë gacëm jo? Sëpse në këtë pika arridur të një. Qmim të regu, mi fjallë, si që shoshit para 10-12 vjeç. Mi fjallë, a i qmim tjetë. Nuk i në kundështim me projekte. Pra fërsisht? Qmimi. Bo, këtë 30-20 milion dëlymi. Jo, këtë qmim. Institucion shtetërore ju kanë kontaktuar ju? Absolutisht, vetëm i herë ka kryetari bashkisë, nuk di gjo, thotë, si jem djeni për këtë rrugë. Thotë, s'm ka thonë gjo kush. Po një projekt keni parë? Absolutisht, ja. Asi loj projekte s'kina pa, vetëm kur kanë ardë, direkt kanë vunë sa shërita, në erën bilet përbëshin shaka me ne, firmosni ju se t'ju vlerësojmë pëmë. Por firmosni qëfarë, qëfarë dhe firmosni, qëfarë shkruan të ajo letra? Për pëmë, me vlerësu pëmë. Pra nuk ju abin qëfim real toge, po do ju dëmë shpërblem për pëmë? Qesharak, dojte me morë firmen, se dojte me për tërë për tjetër gjonë. E kush ishte kjo ose këta? Këto ishin të firmes. Ti dhe të firmë? Kjo, gjede dyshi këtë dyshi, Firmosët? Absolutisht, absolutisht, jo se s'dim ku ta hu firmen, për që arsye ta hu firmen. Ok, Zineli, Migena, në fakt tu është edhe një banor të paktën në ndryshim nga tjerët, sho që ka një dosje plot me letra, vetëm për të përcjellë ndoshta një prej letra, për të kuptuar e teknikisht e juridikisht se çfarë ndodh. Zotëri, mund të afroheni pak? Përshëndetje, si quheni? Durim. Durim? Durim Mesi. Durim Mesi? Po, jam banor i fshatit Fushprez. Këtu në njësinë e Bërxullës. Ngjitur. Ngjitur. Sa tokë ju preket ju? Unë nuk kam hallin e tokës time, unë kam hallin e banorëve këtu, ose banorët janë... Jeni përfaqësues juridik, jeni ndihmë si tyre i zgjedhur, çfarë jeni? Jam qytetar i thjeshtu, banor. Jeni qytetar i thjeshtë. I vetmi që ju shoh me i dosje, çfarë ka kjo dosje? Unë kam disa kërkesa që janë drejtuar institucionëve për banorët e fshatit Bërxull dhe fshatit Fushprez. Jam drejtuar avokatit Paulit, jam drejtuar AKPT-s, Agjencisë Kombëtare Planifikimi. Keni marrë një përgjigje? Nuk i marr akoma asnjë përgjigje. Tani, në emër të banorëve, i bëj thirrje kryeministrit, i bëj thirrje ministrës së infrastrukturës të ndryshojnë të vendin dorën zemër për banorët se këtu toka ka një vlerë. Shteti do ta bëj atë veprën publike, koncesionin. Ti japi të ndryshoj dokumentin e shpronësimit të vitit 1999, mos lër vlerën me referencën me 480 lek, se prona këtu kushton rreth 100.000 euro, banorët nuk kanë... 100.000 euro çfarë? 2.000. 2.000, ja. Okej, 100 euro metri. 100 euro metri. I bëj thirrje kryeministrit, edhe ministres infrastrukturës, të gjithë institucioneve, i bëj thirrje firmës Gjener 2 të pezullojnë punimet, se po bën punime flagrante në kundërshtim me ligjin, pa pasur një leje zhvillimi, pa u bërë një shpronësim në emër të banorëve, pa dalë një VGM shpronësimi. Mund na tregoni në një nga letrat e pronësisë apo kërkesat çfarë? Unë ja dash kam kërkesa drejtuar autoritetit rrugor shqiptar. Po? Kërkesë drejtuar bashkisë. Kërkesë drejtuar bashkisë Vor për vendin Djeni. Po? Kërkesa drejtuar, i kam të gjitha kërkesat. Dhe asë një përgjigje? Nuk kemi marë asë një përgjigje. Oke, me qënë se jeni në emër të banorve, më lehën të ju bëjnë një pyetje të fundit. Sa banor bëhen? Këtu preken rreth 250 banor në të dy fshatrat, shemben nga ky projekt mbi 50 shtëpia, të gjitha gjysma e shtëpive janë me legalizim dhe me certifikatë pronësie, gjysma nuk janë legalizuar, institucionet tu nuk funksionojnë si e ka ligji, se është ligjin e din qartë për shpronësimet publike. Ligji thotë që duhet të bëhet shpronësimi të dalë VGM-ja, mbasi dalë VGM-ja mbas 30 ditëve në fletore zyrtare, atëherë firma ndërtimit do të filloj punimet. Tu nuk janë po bëhet një vjedhje, një cënimi pronave, pronarve, që nuk ka asnjë, nuk e di, se kuptoj këtu. Si... Ju faleminderit zoti Mesi. Ishte ky një tjetër komunikim me Gena ndërsa protesta vazhdon të jetë e pranishme në këtë kryqëzim të aksit të Laknas Bërxull. Po me Gena. Çfarë ndodh ndërkohë me rrugën dhe me qarkullimin Arsen? Jam shumë kurioze të di se si është orientuar qarkullimi, është bllokuar rruga apo është lënë lirë? Atëherë
Po e bëj një panoram nga këj kryzim, kjo është taksi nga aeroporti Rina si drejt Tiranës, si cili ka lëvizshmëri, po e ashtu anasjeltas, por nga në tjetër ka një trafik të pranishëm, por rruga fatmirësisht është ende hapur edhe në këtë kryzim, por ka një trafik ndoshta për shkak edhe të kureshtjes, pasi njerëzit apo ato mjetet teksa kalojnë edhe ulin shpejtësinë për të parë. Tani po vazhdojnë, po ecin drejt rrugës, por nuk dim ku të shkoni zënë në këto momente. Ku ka fillu punimet? Në ku, në fillim të rrugës? Ku fillimi ke ura limu? Pra, të pezullojnë punimet, se kanë vazhduar pa prezencën tonë. Kanë vazhduar pa prezencën tuaj edhe të shkoni? Pa prezencën tonë edhe në kundërshtim, kanë hi, ane, sa po na kanë pa ne, knek, ato kanë vazhdu punë. Ok, do të vazhdojnë një tjetër aks, do të shkojnë atje në fillim të afër autostradës, ku po punon kompania Gener 2 aktualisht me eskavatorët për të hapur trasene autostradës, apo pjesës lise të milot të Durrës, apo milot të Rrobëzin, koncesioni dhe në pako më parë nga qeveria shqiptare, ndërsa këtu thuaj se është mbyllur protesta dhe të gjithë këta banorë që ishin do të vazhdojnë anës rrugës. E ritheksoj, rruga është e hapur, por ka një trafik minimal në këto momente. Mirë, Arsen, do të kemi mundësin të lidhemi edhe në edicionin informativ të orës 11 për të mësuar më shumë se si do të vijoj protesta e banorëve të Bërxullës. Kishim në këto momente drejt për së drejti kolegun Arsen Rusta.